Jepi DJ Gimbo. Dita me diell ta ndreq tripin. Ti do kush ma shumë si ki qef me pas vrant, shi. Mm. Dje, kur u çu dje, o tha çfarë dite e mirë, vrant, zi. Tha çfarë dite e mirë. O, general. Ta general të një rrëdhën si më ma letë. Ka ka fiks ditë për dronës. Ah, një parashut të madhe. Vetë se mu më duken, që se s'ke ba lojë gja, për shembull më duken lek shpenzu kot. Që se ke ba lojë bukur, ta qojnë njerëzit. Dëshirë e njeri që në shta. Mas më burë, po s'ka. Ko Qa, për, për me e çu me hikun pas nesër, jo marrë vlla. Që se ke ba lojë bukur, dhe duket se i fort atëherë çoje. Ai mesazhi më i bukur. Good morning, Tani. Finish, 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 finish. Në mëngjes kam vure DJ Gimbo, si zgjohemi unë, ti. Nuk zgjohen tanë, ti je energjik në mëngjes. Yes. Duhet më shumë mirë. Unë e kam një sen bonu, u çova keq në mëngjes. Tanë dita, e? Ke një keq. Edhe më më thonë që kom flejt nashta para 3 orëve. Para 3 orë, 3 orë kom flejt krejt. Max 4, e di, se e vrejt vetën. Në mëngjes kom flejt bre, tu zrit. Good morning, mam. Se e di që je çu 100% edhe je para televizorit. Ku je nana DJ Gimbo, ta rujt zoti djalin. Përshnesim. Thank you. Thank you. Kështu fillon dita me ujë Selita. Kështu fillon dita me ujë Selita. Bravo. Unë po them jam rapist të vlla, ti më thu që nuk jam. Unë po them jam energjist, se nuk e din jam liricist. Kur dush me Kingin, ne e bëjmë diçka që bëjmë bling blingin. Slowly, slowly. Full ngjyra është, a? Full ngjyra është. Po, po. Shaka më burr për Pse më qyr më burr për shaka, na që është ne kemi. Don Fenomin, a ke kontakte? E, jo, kë respekt shumë për të. E njef? Po. E më rri me konë këti. Tash është problemi më shumë i gjetë një peshqir. Peshqir? Yes. Shif. Shif, merrja në kujtë, unë s'kam, unë vetëm që gjej kështu të lame, shplame, mm, se kam lavanderi, po. Duhet të kesh patjetër në lavanderi. Mm. Shki po këqyrja ka, edhe qatë për shampo tani kur dëni me asivish, tregomni. Jo, jo, mos e li aty ti. Jo, si aty, jo, jo, jo. Mbaj ke dollapi. Që ta bidhëm, kur dëni me bo dush, ka të Po ja. DJ Gimbo. Je, bo. Kujdes me treshin. Po, me treshin. A ke flutra DJ Gimbo sa herë shef? Çu? Diçka të bukur, diçka. Unë e ke të në kohë sa të mira, bro. Të në kohë nina mirë me, me njerëz. E ke, jo, jo. Po flasim për Selinin tani. Tash bro, unë e kam Selinin shoqe. Mirë mërë vlla, po po them, a ka i diçka që është më ndryshe se të tjerat? Selina është më ndryshe se Pitanove. Po, bravo, okej. I ka të mujsha me bo një dush. Nga do vi dhe unë, pi dhe i cigare. Ka fillu lufta në DJ Gimbo. Kujdes, merre atë mbrojtjen.